Arjan Doja, prokurori i Durrësit i cili mbeti i plagosur në atentatin e 1 nëntorit të vitit 2019, ka dëshmuar në gjykatën e posaçme ndaj Redjan Rajës dhe Arjon Halilaj, të vetmit të arrestuar për këtë krim. Gjatë seancës gjyqësore, prokurori Doja ka treguar se ai ishte objektivi i atentatit, ndërsa vuri në dispozicion edhe këto pamje të makinës që udhëtonte në atë kohë. Sipas tij, shenjat e plumbave janë në anën ku qëndronte i ulur si pasagjer. Objektivi i atentatit kam qenë unë. E tregojnë edhe pamjet e makinës. Arsyet pse më kanë qelluar e din këta. Nuk kam pasur asnjë shqetësim përpara se të ndodhte kjo ngjarje. Vetëm deklaratat e bëra nga zëvendës kryeministri Erjon Braçe, i cili përmendi akuza publike ndaj personit tim. Gjatë seancës gjyqësore të së njëjtës dëshmoi edhe shoferi i makinës që i dha ndihmën e parë të plagosurve. Raja dhe Halilaj akuzohen për atentatin pranë mbikalimit të Shkozetit, ku mbeten të plagosur prokurori Doja, ndërsa humbi jetën në spital shoferi i tij Andi Maloku. Dy javë më parë gjykata e posaçme miratoi kërkesën e SPAK për të sekuestruar pasurinë e Redjan Rajës. Sipas një njoftimi zyrtar, u bllokua një apartament në Tiranë, dy dyqane, dy garazhe, po në kryeqytet, dy automjete, një tip Audi A8, një automjet tip Bentley, një Rolex dhe 2750 euro cash.